E falenderon, thot, pandimin e Steve Bannon, unë nuk do të zhjesh. Autori thot ishte i vetmi në stafin e ti që besonte që Trump mund zgjidhej president. Pra, fol, është Rupert Murdoch, si që po, mi cili i thot është një idiot, i thot Trump, bashkunturi, pronori Fox edhe i medjave të mëdhaja. Pra, Trump frustrohet, sepse, si më thonë, Trump gjatë presidencës ti ka pas dy grupe. Right wing, këta që janë djathë, me Breitbart, edhe Gjavanka, që për thot Gjaredit me Ivankës, që ka bërë një top fjallë, Gjavanka, pra klubin e New Yorkut, që janë ma metropolitan, që janë ma pragmatist në zgjidhje. Zoti Trump, me kalimin e kohës, 100 ditë në vitin e parë, provoj mu shkput avash-avash prej djahtistëve, prej këti segmentit konspiracionist djahtë. Thelbi destabilizimit ja është hetimet për Rusinë, sepse do të destabilizimi madh është me shkarkimin e drejtorit të FBI, dhe kjo është një gjë e pa precedent, me problemet me prokurorin e përgjithshëm, i cili u tërhoq nga investigimi, me problemet me zëvendës prokurorin e përgjithshëm, me problemet me prokurorin special. Kjo është thelbi i destabilizimit nga establishmenti, pra nga ai grupi i njerëzve të Trumpit. Do vërtetuar ajo, Berat, do vërtetuar ajo, do vërtetuar, sepse këtë ka kasetat, për kasetat nuk i tregon, do vërtetuar. Nuk ka pse të kesh frikë asgjë. Puna është që tash, ata janë njerëz që Trump i ka vlerësuar shumë lartë me tweetat e ti. Pra Steve Bannon ka qenë hero i zotit Trump. Kur ai kyçet në fushatë zgjedhore, e ndryshon komplet, si më thonë, rrjedhën që po shkonte, edhe jep një frym tre. Edhe tash, kur ato fjallë vinë nga, kush mundet me thonë njëri ma jafërt i zotit Trump, dikush që është non-stop, është ndryshe me thonë Blendi, une, dikush tjetë, ndryshe me thonë dikush që është natë e ditë me zotin Trump.